Kemi mysafir Dr. Judithanne McLauchlan, është profesoreshe shkencave politike dhe drejtoreshe themeluese në Qendrën për Angazhim Qytetar në Universitetin e Floridës Jugore në Shën Petersburg. Ajo përveç fushës shkencore të saj është mjaft aktive edhe në politikë dhe në qeverinë amerikane. Bile ka qenë disa herë kyçur edhe në kampanja presidenciale, pas vetes ka shumë çmime prestigjioze. Vjen në kuadër të ambasadës së Amerikës këtu në Maqedoni, mirë po pak më gjerë dhe gjatë qëllimin e vizitës së saj dhe angazhimet këtu në Maqedoni, së bashku me këtu në studio, si dhe të prezentoj edhe Gazmend Ilazi, është koordinator i programeve arsimore në ambasadën e Amerikës, programeve arsimore dhe alumni, nëse s'gabojmë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Good morning and welcome to our show. Good morning, thank you. Me zonjën McLauchlan, që do të flasim për qëndrimet e saj rreth zhvillimeve tona politike në vend, pasi që të njëjtën gjë e ka bërë edhe në Amerikë dhe vazhdon ta bëjë gjithandej. Do të flasim për reformat, cilë qëndrimi i saj se deri në çfarë niveli kemi arritur te zbatimi. Mirë po, fillimisht dhe zotri Gazmendi do ta luajë rolin e përkthyesit momentalisht që të kuptojmë edhe për shikuesit edhe për të gjithë ne, përveç që të flasim për programet arsimore. Faleminderit. Nuk do ta keni vështirësi që në mëngjes. Besoj që jo. Okej. Fillimisht me që jemi në program të mëngjesit pa kaluar të temat pak më serioze, zotri Gazmend doa zonjën Dr. Judithanne të pyesish rreth ritualeve të mëngjesit. Let's start with the morning rituals. Your personal morning rituals. Pasi që çdo herë duam të dimë se njerëzit që janë të rëndësishëm, që janë të njohur, famos për shoqërinë, kanë një ritual të mëngjesit. Cili është rituali i mëngjesit i zonjës McLauchlan? People who are very important and have busy agenda, in the morning they have their personal rituals. So we would like to hear from you your personal morning Since rituals. you are in the morning show. Well, that's great. Well, being over here, usually the first thing I do is I check my emails and my Facebook updates to see what's been happening in America while I was asleep. Për shkak të ndryshimit kohor, domethënë në mëngjes kur zgjohem punë, parë që bëj është kontrolloj email-et dhe Facebook-un që të bëj një update të gjërave që kanë ndodhur, duke patur parasysh ndryshimin kohor ndërmjet Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Maqedonisë, ku jam tash. And one special part of my mornings here in Skopje is I enjoy macchiatos, which can't really get those back in the US the way that they serve them here. Sendi i dytë që është, domethënë, përjetoj me kënaqësi pi macchiaton, të cilën fatkeqësisht nuk e kam të njëjtën ose të njëjtën shije në Shtetet Bashkuar të Amerikës. In fact, I did a whole blog post called An Ode to the Macchiato. Që takon domethënë me punën e macchiatos. And how different the coffee culture was here from what I was used to back home. Edhe kultura e pirjes së kafes që ndodhen këtu në Maqedoni dhe kur kthehem në Shtetet Bashkuar të Amerikës. E kemi pasqyrë. Atëherë të vazhdojmë atje. Dua të di cili është qëllimi i vizitës së saj këtu në Maqedoni dhe në sa projekte është e kyçur, ku është e angazhuar momentalisht. Could you please let us know your aim of this visit, why you are here, and your projects? So this project started actually in January of last year when I came here as a Fulbright scholar, and my award was Rule of Law and Civil Society, and I was teaching courses in constitutional law, judicial process, democracy, and civil society, working with students here in Tetovo and Skopje and actually all around Macedonia, visiting also Ukilo and Goce Delchev and as many students and partners as I could while I was here. Do you want to start? Should I go on? Yeah. So, do të bëj një rezime të krejt bisedës që fjalim që tha profesoresha McLauchlan. Do thënë, projekti ka filluar nga janari vitit të kaluar, kur unë kam qenë këtu si US Fulbright Scholar, do thënë si profesoresh nëpërmjet programit të Fulbright, ku ajo ka ligjëruar në Universitetin e Tetovës dhe Evropës Juglindore dhe gjithashtu në për universitetet të tjera këtu në Republikën e Maqedonisë. Ligjëratët e saj kanë qenë në fushën e shkencave politike, të drejtësisë, të drejtës kushtetuese, zhvillimin e demokracisë dhe ligjërata të ngjashme në fushën e
drejtësisë dhe shkencave politike. And I had an amazing time while I was here working with the students and my faculty colleagues. But for me, the best thing about Fulbright is, well, not only the experience while here, but all of the connections and the projects that develop as a result of being here. So. Do të thënë, kënaqësi, unë kam kaluar një kohë të jashtëzakonshme këtu, duke punuar me studentët dhe me profesorët, dhe kënaqësia është nga jo vetëm puna e ligjëratave të mia, por ajo që është përfituar, që është nxjerr nga këto ligjërata. So I've worked with colleagues here on publications. Kam punuar këtu me kolegë, domethënë, për publikime të ndryshme shkencore. And I've linked my students in Florida with my students here in Skopje. Kam bërë lidhjen e studentëve, domethënë, ndërmjet të studentëve këtu në Universitetin e Republikës Maqedonisë me studentët e mi në Shtetet Bashkuara të Amerikës. I had them working in research groups, and they created research posters that they presented at 2 different conferences. Gjithashtu, domethënë, kanë bërë projekte të cilët janë në fushën e kërkimeve shkencore dhe kem krijuar një link të atill, domethënë, ku kanë bërë edhe një faqe të përbashkët për kërkimet e ndryshme shkencore. And this was all done virtually. My students from CU and Skopje were actually at the U.S. Embassy's American Corner. That's the one that's right across from Ukium. Domethënë, këto takime virtuale kemi realizuar në këndin amerikan këtu, në Shkup, ndërmjet studentëve këtu dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. But I'm working now on developing a study abroad class so I can bring my Floridians actually here, and we're trying to fulfill our MOU and association agreement so that we can bring some students from Macedonia to Florida. Domethënë, tashëm duke punuar në një fazë tjetër që të krijojmë një marrëveshje bashkëpunimi me universitetet lokale ku mund të krijojmë mundësinë e sjelljes së studentëve nga Maqedonia në Florida, në universitetin ku ajo ligjeron, dhe gjithashtu studentë nga Florida të vinë këndej. And we have many other ongoing projects, but the reason that I came here on this trip initially was I was elected to the Board of Trustees of CU University, and so I came back for the board meeting, and it's very exciting to continue to be a part of higher education here in Macedonia. Do të them, ashtu siç thash, ka edhe shumë arsye të tjera dhe projekte të tjera, por arsyeja primare që jam në Maqedoni kësaj radhe është se unë jam e zgjedhur si antare e bordit të Universitetit të Evropës Juglindore në Tetov. Okej. Derisa filluam me studentët, me shkëmbime studentore Florida, Maqedoni, dhe derisa sigurisht zonja McLauchlan është njoftuar edhe me zhvillimet e fundit në Maqedoni dhe në rajon sa i takon studentëve, më konkretisht rreth protestave në studentëve në Shqipëri ose në këtu, cili është qëndrimi i saj rreth këtyre të fundit? Since you are here now in Macedonia and you are aware of what's going on the political sphere, and lately maybe you have heard about the student protests in Albania and in Macedonia, and what's your opinion about this issue? Well, I've spent my whole career promoting civic engagement and to improving civic education in the U.S., specifically in Florida now. But whether it was when I was giving a lecture at the U.S. Supreme Court, or when I was director of the comment line at the White House, or organizing people on campaigns, to now my work with students, my focus has been on getting students and young people involved to care about what's happening, and to understand that they can influence change. Si thashëm më herët, domethënë, edhe karriera ime është në edukimin qytetar, dhe unë kam punuar, domethënë, për vetëdijsimin e studentëve, që ata të jenë të vetëdijshëm për rolin e tyre që e kanë në shoqëri dhe të jenë të interesuar për të bërë ndryshime në shoqëri. Unë kam punuar në fushat, siç përmendet ju në fillim, domethënë, në fushata zgjedhore, kam punuar edhe në shtëpinë e bardhë, dhe krejt qëllimi im i ligjëratave të mia ka qenë, domethënë, i punës time, angazhimit tim është që të vetëdijsohen të rritë për mundësinë dhe kapacitetin e tyre që kanë për të bërë ndryshime.
So I can't really comment on their specific concerns because I don't have enough background in exactly the situation in Albania, or even to know the claims and what they've worked on with the administration in Tetovo. But I am happy to see students feel like they have a voice and like they can be heard. I think that's a positive thing, and hopefully it will lead to productive and constructive negotiations with policymakers. Unë nuk mund të them se kam ndonjë njohuri të mjaftueshme të backgroundit se çka ndodhen sakt në Shqipëri dhe në Maqedoni, por mund të them që jam i lumtur që të shoh studentët që kanë ngritur zërin e tyre për të kërkuar ndryshime dhe shpresoj që ata do të gjejnë fjalë të përbashkët me menaxhmentet të universiteteve përkatëse dhe do të arrijnë qëllimet e tyre duke llogaritur për herë në një konsenzus të përbashkët nga të dy palët. Qartë. Derisa Dr. McLauchlan, profesoresha McLauchlan, është disa herë këtu në Maqedoni dhe njeh zhvillimet e fundit politike në Maqedoni. Si shef ajo reforma, zbatimin e reformave? Cila është sfida më e madhe në shtetin tonë sipas saj? Kemi ndryshuar në vend, kemi realizuar reformat, kemi zbatuar? Since you have been here a couple of times now and you have seen the reforms, the question is that since last time, have you noted any reforms that happened and your opinion about what's going on in the country? Well, I think it's very encouraging that that the government is and the people here are moving forward with reforms to be able to for Macedonia to be able to join NATO and continue on a path toward EU integration. So I know it's hard, and it's the reforms that need to happen are not easy, but it seems like people here are committed to positive change, and so I'm optimistic. Të filloj nga e fundit që tha, domethënë jam optimiste me ato që shoh që ndodhen, domethënë shpresojmë që shteti do të vazhdojë me reformat, edhe pse këto reforma nuk janë domethënë të lehta për të zbatuar, por shifet një frymë e cila shkon drejt zbatimit të reformave të cilat janë të rekomanduar. I mean, some of the issues that I've seen here are issues that we had faced at home. But we've had obviously a much longer time to try to resolve those issues. Like one of my jobs at the White House was I was in Office of Presidential Personnel, and this office handles political appointments in the government. We have millions of people who work for the U.S. government, civilians, not military, more than 2 million, probably more than the people in Macedonia, like 2.8 million, I think, work for the federal government. And we used to have a spoils system where people got appointments in the government based on their political party work. And in the late 19th century, we had reforms so that we had a civil service that's based on competencies and qualifications and education, and but that took a long time to get to this place where we had a kind of a professional government workforce. I'll try to summarize all of that. Do të mundohem që ta bëj një përmbledhje të krejtë asaj që e tha. Domethënë, reformat, për shembull, në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë marrë shumë kohë të gjatë për tu realizuar, duke patur parasysh nga shekulli i 19. Për shembull, unë gjatë kohës time që kam punuar në shtëpinë e bardhë, që puna ime ka qenë që të caktojmë domethënë takime ndërmjet shtëpisë bardhë dhe qeverisë ekzekutive. Por atje ka domethënë një numër shumë të madh të njerëzve, domethënë mund të them që gati 2 milion njerëz që kanë qenë kështu të angazhuar në punë në qeverinë amerikane. Domethënë posa mund të themi që gati krejt numri i popullatës qytetare që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, por gjithsesi domethënë për të arritur çfarëdo reformë për cilën flasim, edhe me gjithë atë angazhim të aty potencialit të madh njerëzor, domethënë reformat kanë qenë të ngadalshme, por për të arritur deri në një qëllim të caktuar.
Shpresojmë të vetën e të arrit niveli i realizimit të tyre, të bëjmë pak pauzë të kthehemi nga në profesionin, në fushën e veprimit tënd në Ambasadën e Amerikës, të flasim për programet arsimore të cilët janë në aktuale të hapura si konkurse dhe ato që pasojnë tani më disa i dim, mirë po për ata të cilët për herë të parë dëgjojmë për këto programe, cilat janë të hapura momentalisht. Dhe kush mund të aplikojnë ato programe? Momentalisht janë të hapura 2 programe, është programi Global U-Grad. Ky program ju mundëson studentëve të vitit të parë, të dytë dhe të tretë, por të cilët, më thonë, të tretët, ata të cilët janë në studime që janë 4 vjeçare. Ky program ju mundëson aplikim për studime 1 semestrale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Aplikimi është online, është i shpallur në webfaqen e Ambasadës Amerikane dhe në rrjete të tjera sociale. Studentët duhet të jenë të moshës 18 vjeçare dhe duhet të kenë filluar studimet deri diplomike në cilin do universitet në Republikën e Maqedonisë. Kusht tjetër është njohja gjuhës angleze. Unë edhe më herët në emisionet tuaja kam përmendur që procesi i aplikimit dhe përzgjedhjes së kandidatëve është 100% transparent. Natyrisht studentët konkurrojnë me njëri tjetrin me aplikimin që e kanë bërë ata. Aty ka edhe kërkohen edhe esej që duhet t'i plotësojnë, që duhet t'i bëjnë dhe t'i mbartin në aplikacionin e tyre. I kanë të gjitha instruksionet veç të shpallura në vetë shpalljen që është për aplikimet të mundshme. Gjithashtu, tash e kemi shpallur edhe konkursin për White Tilly, që është, unë nuk do të them anglisht, po do të them në gjuhën shqipe, do të thënë programa për të ri, për ndërmarrës të ri në shkencat teknologjike. Dhe afati i aplikimit është deri më 5 janar për këtë program, kurse për Global U-Grad është deri më 31 dhjetor 2018. Në të gjitha shpalljet qëndron aty edhe email adresa ime dhe numri i telefonit dhe domethënë të gjitha ata të cilët janë të interesuar, kanë pyetje të ndryshme në lidhje me programet, mund të më kontaktojnë në çdo kohë dhe unë do të bëj maksimumin që t'ju përgjigjem atyre në pyetjet eventuale që i kanë. Derisa në Global U-Grade mund të aplikonin studentët të cilët kanë filluar shkollarët e mesëm, 18 vjeç, që janë në studime, në ITIL si përmarrësi, kush mund të aplikojnë? Për programin për si përmarrësi është një program e jashtëzakonshme për arsye se do të marrin pjesë mbi 200 studentë ose kandidatë nga krejt bota. Është shumë program i mirë për arsye se kandidatëve do t'ju mundësohet atyne që të kenë bashkëpunim të drejtë për drejtë me ndërmarrje të suksesshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do më thënë, të gjithë ata të cilët janë të moshës mbi 25 vjeçare dhe kanë filluar ndonjë start-up klub ose ndonjë ndërmarrje të vogël ose janë duke punuar për ndonjë ndërmarrje në Republikën e Maqedonisë dhe dëshirojnë që të mësojnë më tepër në lidhje me menaxhmentin dhe ngritjen e shërbimeve të kompanisë që ata bëjnë, qoftë kompani produktive, qoftë kompani të cilët janë në shërbime të qytetarëve, domethënë i ftoj. Vitin e kaluar kemi patur kandidatë që kanë punuar qoftë për kompani telefonike të ri të cilët kanë krijuar, domethënë, ndërmarrje të vogla të cilat disa nga ato u përkrahen edhe nga qeveria që quhen start-up kështu kompani. Domethënë, ka një llojshmëri të jashtëzakonshme dhe prandaj them edhe një herë që i ftoj të gjithë ata të cilët janë të moshës mbi 25 vjeçare, të cilët punojnë në ndonjë kompani ose kanë kompani të vete dhe dëshirojnë që të mësojnë më tepër se si mund të zhvillohen, të ngriten dhe mbi të gjitha është vënia e kontakteve me kompani tjera, duke patur parasysh që për të zhvilluar në biznis, domethënë të duhen rrjeti i kontakteve. Sa më shumë kontakte që ke, domethënë sa më lehtë do të mundesh që ta përcjellësh mesazhin e punës të cilën ti e bën.
Qartë. Ndërsa për programe tjera, sigurisht do njoftohemi në periudhën në vazhdim që të mbajnë mend më tepër shikuesi. 2 programe arsimore janë të hapura në Ambasadën e Amerikës, mund të informojeni detajisht, është edhe emaili i zotrit Gazmend Ilazit. Të kthehemi tek profesor McLauchlan, me që është edhe themeluese e qendrës, drejtore themeluese e qendrës për angazhim qytetar në Universitetin e Floridës. Do me thënë, është me aktiviste në një farë mënyre në shoqërinë e saj, po ashtu mundohet edhe të njëjtën ta sjellë edhe këtu, dhe me që është në bordin e UEL-it këtu në Shkup. Mendon se do ishte okay të themelohet edhe një qendër e tillë këtu në për universitetet tona, që edhe profesorët të jenë aktivist për dukurit negative që ndodhin në shoqëri? Besides your engagement as a teacher, you are a director of a Center for Civic Education at your university. And considering that we have seen from your biography, you think that it's important to establish similar center here in Macedonia? Me që është edhe profesoreshe shkencave politike dhe aktiviste. And the professor of political sciences and also an activist. Yes, that would be great. I would be happy to help establish such a center. Let me tell you a little bit about what we do. We've developed what we call our Citizen Scholar program, and those are classes, and they're in every discipline, not just in politics, but every discipline, every major in our university. They're classes that get students out of the classroom into the community. They're working on projects that are tied to the learning outcomes in their course. So, it could be an accounting class, and then we have students out there helping low-income families prepare their tax returns, or it could be in education with students out in the classrooms, teaching kids to read. Or in my field, because I'm teaching courses in law and government and politics, it might be that they're working on campaigns and elections in an American government class. But it's about hands-on learning, experiential learning. You can get a lot from books and lectures, but in my opinion, you get even more when you're actually out there doing it, learning from practitioners. Again, I will do a summary because qëllimi I qendrës është që e ke informuar që si thash në fillim, për shkak se unë jam profesoreshe e shkencave politike, të drejtësisë dhe zhvillimit demokratik, është që ne kemi krijuar një qendër ku bashkëpunojmë me studentët dhe I kemi të ndarë, domethënë në bazë të profileve. Për shembull, në rast se ka ndonjë familje që është në nevojë dhe nuk mund të arrijë që të bëjë, domethënë, llogaritjen e kthimit të taksave, ne kemi studentë të cilët do të punojnë me ata që t'ju tregojnë se si të bëjnë llogaritjen e kthimit të taksave. Ose në rast se kemi, domethënë, studentë të cilët janë që mësojnë fëmijët që të lexojnë më mirë, domethënë ata e bëjnë atë punë. Dhe varësisht domethënë prej profilit të interesit dhe kemi studentë të cilët në një farë mënyrë bëjnë punë praktike, por paraprakisht me teorike, dhe në rast se është diçka domethënë që ka të bëjë drejt për drejtë me ligjëratat e mia, qoftë në fushën e drejtësisë ose shkencave politike, domethënë edhe ashtu edhe profilojmë edhe aktivitetin e tyre jashtë me qytetarët. And if I could say one other thing. So I teach American government in the U.S., and I teach it in a way that students learn how to become active citizens and engaged in the democratic process. Dhe në thënë, unë ligjeroj edhe American government, dhe në thënë qeveri amerikane, dhe në thënë ligjeratat, edhe ne, dhe në thënë, I ushtrojmë studentët se si të jenë ata aktiv në fushatat zgjedhore që realizon Shtetet Bashkuara të Amerikës. Learning about our different levels of government, what do they do at City Hall, what do they do on the school board and their legislature, etc., so that they know if they have a problem or an issue, who's the right person to address that issue. Do të thënë, studentët I ushtrojmë që ata të dinë kush është në cilin këshill, në cilin nivel, dhe simbas asaj që të kenë njohurit që të dinë ta gjejnë personin e sakt I cili do të jetë në gjendje të përgjigjet në çështjet të cilat kanë të bëjnë me një problematik të caktuar. So again, I was excited to see students involved and engaged here, but giving those students the tools to be able to influence policymakers, I think, is a really important, constructive path towards democratization efforts. Do të thënë, atë që thash në fillim, ishte kënaqësi të shoh studentët që ishin të angazhuar dhe qëllimi kryesor është që ata të jenë të vetëdijshëm në rolin e tyre,
por në rrugë të drejtë të zhvillimit të tyre dhe të zhvillimit të demokracisë. Qartë. Dhe derisa përmendem edhe proceset demokratike, dua të di një vend si Maqedonia sipas zonjës McLauchlan, çfarë duhet të bëjë që të ketë demokraci të zhvilluar me norma juridike? Në Maqedoni. Në Maqedoni. So, because you mentioned the democratization, so what we should do to have a normal democratic development in Macedonia? A lot. How long is your show? No, I just, Yeah, good question. well, I guess I'm, given my background in law and my work here teaching law courses, I guess I'm looking forward to seeing an implementation of the justice sector reform plan because I feel like having people having confidence in the rule of law, confidence in the judiciary is a good foundation for making those kinds of improvements. Duke patë parasysh që folëm për reformat gjyqësore, në thënë është mirë që njerëzit të fillojnë të kenë një besim në reformat gjyqësore dhe në proceset gjyqësore dhe ndaj gjyqësorit. So again, I know there are big challenges ahead, but it looks E like di që janë, domethënë, reformat dhe janë sfida të rëndësishme, janë sfida të mëdha, por looks like they're working on a new plan and reforming the statutes to be in line with Venice Commission recommendations, and so I hope that things will move forward with this reform. E di që punohet, domethënë, që plani I reformave të jetë në vijim me planin e Venecias dhe këto hapa, domethënë, janë të rëndësishëm për të zhvilluar më tej. Okej, dua ta përfundoj bisedën me diçka më light ashtu siç e filluam, ti lëm politika tani. Dua të di a ke vizituar mjaftueshëm Maqedoninë, cilët janë përshtypjet e saj personale rreth vendit tonë ose territorit përreth, lidhjet me njerëzit këtu që I ka. Okay, let's go to more light questions. Okay. So have you visited enough Macedonia and your connections, what you have seen, where you have been, and connections with people, and your relationship with people, and so on? So actually when I was here last January, I started a blog and kind of detailed my adventures here in Macedonia. And I think more than 100,000 clicks on it so far. So I'm happy that people, back home are learning about all the wonderful things in Macedonia. The beautiful mountains and lakes and the historical sites from ancient Roman ruins to the Ottoman fortresses and the Byzantine frescoes and the delicious food and the wonderful hospitality of the people in Macedonia. We had just a wonderful time, and I've been happy that at least through the blog and through my work I can let more people in America know about Macedonia and what a great place it is to visit. Okay. Nga janari I vitit kaluar kur erdha këtu kam krijuar një faqe, një blog ku domethënë I kam të prezantuar aventurat e mia këtu në Maqedoni. Dhe mund të them që ka mbi 100.000 klikime dhe un kam vizituar domethënë shumë vende dhe monumente historike nga periudha romake, antike, dhe ndërtesat ose kalajat e periudhës otomane, ushqimi I cili është jashtëzakonisht I shijshëm dhe miqësinë e shumë të madhe me njerëzit dhe mikpritjen e qytetarëve këtu në Republikën e Maqedonisë. Good, great. Atëherë, dua të di për fund ku mund ta shohim zënja McLauchlan me ndonjë projekt konkret në Maqedoni, do ta shohim? Përveç që është andare e bordit. Besides being a board member of the SCU University, where we should expect to see you with future projects, any interesting upcoming? Concrete in Macedonia. Yes. Concretely in Macedonia. Yes, well, I am very excited. I'll be back again in May. Po do të kthehem përsëri në muajin maj. For the board meeting. And also, I'm working on a new research project, continuing in this rule of law and civil society theme of learning more about NGOs and civil society here and their litigating cases before the European Court of Human Rights in Strasbourg. And I'm continuing to work with colleagues here
As I mentioned, we want to get this exchange programs off the ground to get our students more connected here in person. And I mean, I can go on. Do të thënë, projekti që do të kthejmë përsëri në muajin maj për mbledhjen e ardhshme të Universitetit të Evropës së Lindore, por projekti im është atë që përmenda edhe më herët, do të thënë fushën e shoqërive civile, të drejtave të njeriut. Edhe një projekt për hulumtim, research? Po, projekti hulumtues që jam duke zhvilluar është, do të thënë, në fushën e shoqërive civile dhe të drejtave të njeriut, gjithashtu edhe prezantimin e rasteve në para gjykatës të Strasburgit, dhe atë që thash në fillim është, domethënë, bashkëpunimi im i ngushtë me kolegët këtu të universiteteve dhe bashkërisht me studentët të cilët ne shpresojmë që ta realizojmë. Okej, shpresojmë se do t'i shohim edhe hapat e parë të projekteve të saj të cilët do t'i realizojë dhe me që i ka filluar në një periudhë të kaluar, duke filluar nga muaji maj. We hope to see the concrete steps of your project that you have started from earlier, maybe in May. Unë tani vetëm ju falenderoj që ishit pjesë e mëngjesit, që ndau pak nga eksperienca e saj e madhe, me që kishim shumë pak kohë, besoj se në të ardhmen do të kenë kohë dhe debate tjera të zhvillohen në televizionin tonë, me zonjën McLauchlan. Fillohet të them ai shpresoj. We hope that we'll have another occasions to have you as a guest at our room, considering that this time the time was very limited and we learned a lot from you. So we hope that to see you again with and talk about your concrete projects. Thank you very much for being in our show. Faleminderit shumë edhe Gazmend për ty që ndave edhe programet arsimore, të cilët dy janë të hapura për të gjithë shikuesit, studentët të cilët duan të aplikojnë në këto programe në web faqen e Ambasadës së Amerikës. Faleminderit juve për ftesën, faleminderit për kujdesin që zakonisht na ftoni për të prezantuar programet tona. Unë, në rast se më lejohet, shumë shkurtimisht, do të thënë desha t'ju njoftoj se pikërisht për gazetarët, për të shprehur edhe kujdesin tonë ndaj jush, që kemi një program që quhet Alfred Friendly, që është posaçërisht për gazetarët, edhe ju ftoj juve që të informoni edhe kolegët tuaj gazetarë që të ndjekin shpalljet, për arsye se prej fillimit të vitit të ardhshëm do të kemi profesor nga Universiteti i Misurit, që është në shkollën e gazeterisë, një nga universitetet më të vjetra dhe shkollat më të mira të gazeterisë. Kemi këtu gjatë tërë vitit ku do të mundësojnë aftësimin e gazetarëve për realizim të programeve dhe punës tyre më të mirë. Kjo është, domethënë, për shkak të gjitha programeve të tjera të cilët ne i realizojmë, prandaj i ftoj gazetarët e tjerë të kontaktojnë kolegët e mi të cilët janë përgjegjës për programet arsimore dhe natyrisht të ndjekin web faqen e Ambasadës Amerikane dhe faqen e Facebookut ku ne zakonisht i publikojmë thirrjet për programet e ndryshme. Edhe një herë faleminderit shumë për ftesën dhe kujdesin. Me kënaqësi do të ndjekim të gjitha programet, do të informojmë edhe kolegët, shikuesit të cilët kanë interes për ligjërata të tilla, trajnime të tilla, të cilët janë më se të mirë se ardhura kur dihet se nga vijnë dhe si vijnë. Faleminderit edhe një herë. Thank you very much. Thank you.